Ditën e djeshme ka dhënë dorëheqjen nga posti drejtuesja Drejtorisë Rajonale të Arsimit Parauniversitar Durrës, Ana Dhamo. Më herët, pranë Ministrisë së Arsimit është dorëzuar një raport që mban datën 16 mars nga institucionet ligjzbatuese, ku kërkohej shkarkimi të gjithë drejtuesve të DRAP dhe zyrave vendore arsimore në vendin tonë. Duket se ky ka qenë edhe motivi që ka çuar drejtuesen e këtij institucioni drejt këtij vendimi. Ndërkohë, në vend të Ana Dhamos është komanduar në këtë detyrë Alma Oshafi.